Vrasjet moshuarve në Dropull shoqërohen 9 banor në komisariat, ja çfarë gjeti policia. Që prej pas ditës së djeshme, hetimi për krimin i është larguar pistës së krimit në familje dhe gjithashtu, versioni të grabitjes së dhunshme dhe ka ngritur një pistë re, ato të vrasjes së çiftit moshuar nga një person i tretë me të cilin mund të ketë pasur ndonjë konflikt. Deri tani të shoqëruar janë banor që jetonin në afërsi të banesës së çiftit, persona me cilët mund të kenë pasur debate për kufit e pronës, si dhe bariu që nuk është banor i fshatit, por që mendohet se mund të ketë qenë rrugës para banesës në momentin e krimit dhe që dyshohet se ka djeni për të. Policia gjithashtu ka gjetur një lev hekuri në pjesën e pasme të banesës, objekt që është marrë në konsiderat në cilësin e provës pasi dyshohet se të moshuarit kanë marrë goditje nga i njëjti objekt. Burri në pjesën ansore të kokës dhe gruaja në pjesën e shpinës. Goditjet sipas efektivëve kanë qenë vdekjeprurse sepse janë shkaktuar nga një mjet i fortë. Hetuesit janë duke pritur analizat e ADN-s për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen dhe identifikimin e autorit të krimit. Kosta dhe Kleoniqi, 84 dhe 88 vjeç, u përcollën në varrezat e fshatit në orën 11 nga i gjithë fshati, ndërsa bashkia e Dropullit mori përsipër mulimin e shpenzimeve. Të afërm të çiftit Ilia rrëfyen se ata nuk kanë pasur fëmijë biologjik, por kishin një vajzë të birësuar të cilën nuk e kishin takuar prej 10 vitesh. Ajo ishte sot mes pjesëmarrësve në varrimin e të moshuarve.